keni bërë një reagim tash të fundmi që jeni kundër këtyre dy testimeve të nxënësve të shkollave të klasës 9 dhe të maturantëve. Pse fillimisht keni reaguar kundër këtyre testeve? Shikoni, ndër vite, ne kemi pasur vërejtje, do thot, për jo në mënyrë të organizuar si kur tani. Dhe më thonë, përshir gjithë komunitetin e shkollës. Ndoshta ndonjëherë edhe vetëm si mësuesit, po prindrit gjithsesi. Në mënyrën se si organizohen këto teste, në mënyrën si mbahen dhe në atë çfarë sjellin në fund, cili është rezultati. Pse jemi? Kemi disa arsye, por ndër më të qëndrueshmet janë ato që së pari ky është një test i standardizuar, që nënkupton që ne brenda shkollës kemi dhe duhet të organizojmë dhe mbajmë mësim të diferencuar, sepse u përshtatemi nevojave të nxënësve dhe niveleve të ndryshme të nxënjes së nxënësve. Ndërkohë që nëse ne gjithkohon flasim për gjithpërfshirje, për përshtatje të niveleve të ndryshme të nxënjes në shkollë, për respektimin e taksonomisë së Blumit, në anën tjetër organizojmë një test standardizuar të cilit nuk e di sa nxënësit ose cili është përqindja nxënësve të cilët i mund t'i përshtaten. Do të thotë, spari nuk respektohet ndërtimi testit në bazë të niveleve të nxënësit. E dyta është që në këto teste, në fakt, ne kemi përcjellë një porosi shumë të dëmshme të gjeneratat e reja. Kopjoni qaq sa mundeni. Do të thotë edhe... Se nuk po arrihet me u menaxhu ashtu si dohet? Natyrisht, nuk arrihet... A keni tek ideja e menaxhimit, apo edhe tek ideja si plan? Shikoni, edhe të menaxhimi lë për të dëshiruar, do të monitorimi, organizimi vetë, por edhe të fakti që shpesh herë testi del në publik ende pa ju nështru nxënësa, do të nuk janë fajtorë vetëm nxënësit, nështë janë edhe ata që organizojnë atje.